Drejtoria Vendore e Policisë Lezhë bën të ditur se po vjen zbatimi i planit të masave nga policia rrugore për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore si dhe menaxhimin e fluksit të mjeteve deri në orët e vona për sezonin turistik në plazhet e Shëngjinit dhe Talës kryesisht në fundjavë. Sipas policisë së Lezhës, 818 xhoba janë vendosur ndaj drejtuesve të mjeteve për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor, ndërkohë që janë arrestuar dhe proceduar penalisht 12 shtetas për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtim mjeti në mënyrë të parregullt, pa leje drejtimi dhe gjendje të dehur, duke u bërë dhe burim aksidenti. Gjithashtu janë konstatuar dhe ndëshkuar edhe 8 drejtues duke drejtuar mjetin në ndikimin e alkoolit. Sipas Bluve, janë pezulluar 47 leje drejtimi, janë vendosur 818 masa administrative nga këto, 226 masa për shpejtësi të normave të lejuara, 96 masa për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, 224 masa për parakalim të gabuar dhe 102 masa për ndalim qëndrimi, ndërsa pjesa tjetër e masave administrative për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Policia rrugore Lezhës do të vijojë kontrollet e pandërprerura me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore dhe rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, ku apelon për të gjithë përdoruesit e rrugës që të bashkëpunojnë duke respektuar rregullat e qarkullimit rrugor.